Pas nga gafsit vjen fshati i Hoqe Vogël. Hoqa apo qanë janë mikpricët më të mëdhenjtë komunë të Ravecit. Unë jam i Krushës, po këta jo pranoj. Veç më nalë këtu nuk të shojnë pa kafe. Edhe këtu i përshëndesim diasporën e fshatit Hoqë. Edhe kompleksin memorial. Up. Në Hoqë të Vogël, Fatoni, ferma e dhive alpine, shumica alpine. Sa të sobe e në krejtë, Faton? 35 sopa. I ka edhe qurët, i ka pullët, i ka gusët atje. Qura sa i ki kret? 55-60 sopa. 55-60 sopa, dhe shota? Po, do gusë e mjëllë në ta. Jes. Dhe në sonë, në Kosovë tashmë ja gjithë diagnozën. Ka punë, një një brasatin për shumë dhe ka bo bolicet 50-60 kg e t'lynit, dikush shota, dikush dele, dikush sera, me danë prodhim herët, me domate, me asi, me trangu e fiton. Shikoja për lejmërovat në e qëronën këtë fishloj. A, paska, paska qërona. Ne i quim Qurona, ndërsa në Shqipëri i quim Gjeladeti. Sa mu i ka një qëta? 5 mu i t'y. Kujca, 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 kujca. No, a? O, ta shkojnë kolosa sa të dush. Për para s'ka pasë, ta sh. Flip me orda jo, ka metë në... O, në kodrët e fshatit Hoqë e Vogël. Qëfar të sjapi? Hajde mirë pafshim. Kaluqi të kaluqi. Kuqi, kuqi, luqi të ti. Hajde, shkoni ma zive, hajde. Ju përshëndesim nga Hoqa e Vogël e Ravecit të ferma e Fatonit si që pata dhe vetë.